Pse të ndjekësh programet e coaching me Erin? Unë jam Irena Bano dhe janë CEO e kompanisë Fu Pharma në Kosovë, që është një biznes farmaceutik. Është viti parë i biznesit për Fu Pharma në Kosovë dhe sigurisht ka qenë një vit goxha sfidues. Në një gusht, unë fillova një program trajnimi 3 mujor me Erin dhe mund të them me bindje të plot që kjo ka sjell një ndryshim shumë të madh në mënyrën se si unë e drejtoj biznesin, në mënyrën se si kontaktoj me klientët e mi, në mënyrën se si kontaktoj me punonjësit e kompanisë time, e mënyrën se si ndërveproj me ta. Ka dy gjëra shumë të rëndësishme që unë i kam marrë prej këtij programi. E para, sepse duke pasur një coach, të bën që ta ndryshosh këndvështrimin për gjërat. Dhe kur ti ndryshon këndvështrimin, shikon mundësi të cilat më përpara nuk i ke parë, edhe pse kanë qenë aty. Dhe e dyta, coachi të bën që ti të impenjohesh dhe të rish besnik gjërave që ti vetë do t'i bësh, po për shkak të kohës edhe për shkak të prioriteteve gjithmonë i lanash. Është shumë i rëndësishëm prioriteti në biznes. Ju e dini atë shprehjen që kush kon fokus i shkojnë edhe paratë. Dhe kjo është diferenca e madhe që sjell një coach në punë, sepse ai të fokuson atje ku janë gjërat e rëndësishme dhe nuk të lejon që ti të humbësh kohë me gjëra të cilat nuk sjellin rritje dhe nuk sjellin zhvillim në biznesin tënd.